E, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje gjithëve. E, përshëndetje. I vlogëve. Bravo, përshëndetje. Soni, sante ke shkëlqy, jash zakonish. Edhe Sinani. Por Sinani tash. Është energjia Sinani që më bën të shkëlqej. Sinan, ka lindi ideja për duetin. Gja, pas e them, ka lindi ideja për duetin, Duet kështë ku është një këngë, kështë një potpurim, fakt. Por e sjellur jashtë zakonisht bukur nga një kompozitor shumë i njohur në Shqipëri, Gram Moskozeli. Ka qenë ideja ime edhe Sonit, në fakt, më shumë e Sonit, pasi në këto potpuri që bën zakonisht në programet e TV3, jemi mësuar të shohim si thosht e Soni, por në fakt edhe unë jam i atij mendimi edhe gjithë kolegëve, jemi mësuar duke parë potpuri të njëjta në fakt. Në ke popullore, sidomos Devja Tupan, në gjitha potpurit, Lulia në çdo këngë. Kështu që këtë herë menduam të bëjmë diçka ndryshe. Në fakt Soni preferoi, meqense këngët e mia ndër vite disa më të bukura të themi ashtu të mia, të sim në version pak më modern. Kjo nuk mundonte ndryshe pasi ishte vetë artistja e cila performon ke këto këngë, Soni Malaj, që përpunën e skenës që thes apo e do që skenën nuk kemi shflasim, shumë sinqerisht, edhe shumë e sinqert kjo. Pa dash të bëj furçë Lajka, është artistja e vetme unike e cila performon dhe valzon në një mënyrë të jashtëzakonshme. Për mendimin tim nuk ka asnjë ndryshim me kategorinë e Jennifer Lopez apo të këngëtarëve që e djegin skenën. Jo, kjo që them unë nuk mund të jetë gënjeshtër pasi publiku i ka pasur gjithë performancat e saj, edhe ne janë të dukshme. Kështu që unë e kam mikesh ka shumë vite, kam bashkëpunuar shumë vite ndër vite me të, turnet, koncertet tona, bashkëpunimi jon. Kemi sjell një nga perlat e muzikës folko-balkanike ndër vite, Shukarien që këndojnë me vite, me radhë të gjithë këngëtarët. Kemi pas një kolazh me këngë popullore të sjellur në version modern para 20 vitesh. House-i dhe muzika folke e argjënuar me house-in dhe popin është bërë nga ne para 20 vitesh. Fola pak te për kështu që fjalla për kolegen. Ua, Soni! Slajgjë më atanë! Soni, qka po konsumon që i pe manë këtë mosh 18 vjeqare? Ti si që të manë, din të marë direkt atë më të mirën. Dijet, unë e frekuentoj... është e vërtet, sepse unë jam ka në organizatori ditëlindjes 18. Edhe ashtu kam betë, Soni 18 vjetë, nuk, po që so vjetë mami në bendë kështu e njejta. Vesh që po vjenë duke u bo atë që ma e mirë edhe ma e re, që është me ty? Vite sekretin, pëse? Po sekretin, po atë bedojmë edhe ne. Unë bëj balesër për ditë, kërcim, baj shumë regjim mushimor, tepër, kështu që... Artistja që e rrë ora 10 e darkës, nuk ka kompromis me Soni Malaj. Në orën 10 të darkës, aja ka një regjim të jashtë zakonshëm, si në repartë të shtarakt, në 10 flegjum, në orën 7 në gjithit, mos tem në 6 është zgjuar. Ka një regjim të frikshëm e vetëmja. Soni, kështë për kujdes për lukin, Soni? Dua të falenderoj shumë Mina Fashion, e kanë bërë renkas sot këtë veshën dhe ishin këshu, që të bëjmë diçka që ti dukesh bukur, të dukesh elegante, më të njëtë në kohë të tjapja të sensualitetin për të që unë ta shpallos në skenë, se dhije që unë kërcej shumë edhe më duhet diçka që ta kemë edhe të kolajt. Kështu që Mina Fashion i falenderoj shumë edhe Ylkas Glam për flokët, për grimin, edhe Sinani që më në fund, nga që ja kam qarë kokën, nuk ka bërë një këngë, po ka bërë, sa kemi bërë, 6-7? Kurse për duken ti me të jashtë zakonshme është përkujdesur stilistja më e madhe në Shqiptari, gruaja ime. Kjo është ndër. Po, nuk është stiliste, po për humor, por ajo më të vërtet. Preferoj tisha. Ok, qa presim për juve në vitin 2023? Ne presim që këtë kolazhi të bëhet super hit. Kjo është bëhet hit në këtë momentin. Dhe ta djegim në çdo koncert ku janë shqiptarët në gjithë botën. Kaq. Mesazh juaj për vitin 2023? Vetëm shëndet. Unë nuk dua asgjë tjetër nga 2023-shi. Nuk dua, sinqerisht, nuk dua as pare, as fam, as karrierë, zero. Unë dua vetëm të kem shëndet. Këtë ja uroj gjithë shqiptarëve me gjithë zemër. Shëndeti plani parë. Mesazhi juaj për fund? Për gjithë shqiptarët, mund të them, normalisht shëndet absolutisht, sepse kur kaluam
pjesën e vështirë të, të pandemisë, koronavirusi, u pa do të thonë që njerëzit patjetër pa shëndet nuk bëhet edhe pa shëndetin mendor mbi të gjitha. Edhe jo, ndërsa unë do t'i uroja sa më shumë para, sepse janë rritur çmimet jashtëmase, them drejtën, kështu që do t'i uroja para edhe dashuri, sa më shumë dashuri, sepse dashuria shëron çdo gjë. Për mua unë si kthem tek ato balada vetmia. Ua, wow, është nder ti jam mesin e juaj. Na e keni shumë sonte skenën, faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit juve.